إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allahu Azza wa Jalla lavdrojmë, Ata falenderojmë dhe vetëm prej Ti ndihmë e falje kërkojmë. Kërkojmë mbrojtje të Allahu Azza wa Jalla nga të këqija të shpirtëve dhe veprave tona, atë të cilin e udhëzon Allahu nuk ka kush që e humbë, ndërsa atë të cilin e lën në humbje nuk ka kush që e udhëzon. Dëshmoj se nuk meriton të adhurohet askush me të drejtë përveç Allahut, i cili është një dhe nuk ka shok. Dëshmoj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i Tij, paqja, mëshira, bekimet e Allahut azza wa xal qofshin mbi të, mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij besnik dhe mbi gjithë ata të cilët e përcjellin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Nuk ka dyshim se fjala më e mirë, më e vërtetë dhe më e drejtë është fjala e Allahut azza wa xal, ndërsa udhëzimi më i mirë dhe më i plotë është udhëzimi i pejgamberit tonë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, ndërsa vepra më e keqe dhe më e shëmtuar është ajo e shpikur në fe, nga se çdo shpikje në fe është bidat risi, e çdo risi që në humbje, e çdo humbje që në zjarr të xhehenemit. Allahu na mbrojt neve dhe juve prej tij. Vëllezër të nderuar, e këshilloj veten dhe juve t'ja kemi frikën Allahut azza wa xal, nga se në qovë se ja kemë frikën Allahut azza wa xal, ajnë në mbron neve dhe në uzënat që është e mirë për neve në këtë botë dhe në akhirat. Dhe dhe vëtë shmëri është që njeri ju të bën një vepër të mirë, duke ditur se është vepër e mirë dhe duke shpresua në shpërblimin që ka përgaditur Allahu azza wa xal për atë vepër të mirë, mirë po duke larguar mëkateve, duke ditur se janë mëkate dhe duke pas frikë dënimin e Allahut për ato mëkate. Allahu azza wa xal nuk e krijoi këtë gjithësi dhe njerëzit pa një qëllim. Wa ma khalaqna as-samaa'a wal-ardha wa ma bainahuma baatila. Nuk e kemi krijuar qiellin dhe tokën dhe atë që është mes tyre së koti. Përkundrazi, Allahu azza wa xal i ka çortuar disa njerëz që nuk e kanë kuptuar realitetin dhe qëllimin e krijimit në ditën e gjykimit, duke e thënë: "A fa hasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un?" A keni menduar se ju kemi krijuar së koti dhe ju nuk do të ktheheni te ne? Dhe Allahu azza wa xal, pasi që e tregon fillimin e krijimit njeriu prej ngjizjes deri sa bëhet njeri i cili është i shëndosh, thot: "A yahsabu al-insanu an yutraka suda?" A mendon njeriu që të lihet vetëm ashtu, që mos të urdhërohet, mos ndalohet me gjëra dhe mos jep llogari të shpërblehet apo dënohet për atë që ka vepruar? Realisht, një mendje shëndosh, gjithë krijimtaria që ka ndodhur e kupton se kjo nuk është bërë se kohët e mirë, po ka një qëllim dhe ka një urësi, nga se Allahu azza wa xal është i gjithdijshmi dhe i urti. E atë urësi dhe atë qëllim ne ka shpjeguar në për shumë ajete duke na thënë: "Wama khalaqtu al-jinna wal-insa illa liya'budun." Dhe nuk i kam krijuar as gjinë dhe as njerëzit vetëm se të më adhurojnë. "Wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahud-din hunafa." Dhe nuk janë urdhëruar me asgjë tjetër vetëm se të adhurojnë Allahun me një sinqeritet, duke i larguar çdo idhujtarie. Thjesht qëllimi i njerëzit, i krijimit njerëzit, është që të adhuron Allahut azza wa xal, të nënshtrohet vullnetit dhe pushtetit të tij me veprat cilët ai ka liri të zgjedhjes në to, që thjesht të jetë rob i përulur ndaj Allahut azza wa xal. Dhe në qoftë se e kupton këtë realitet, sepse na ka krijuar Allahu azza wa xal, atëherë vjen pyetja tjetër
se çfar obligimi kemi ne si besimtar karshi këtij qëllimi, nëse dim se Allahu Azza wa Jalla na ka krijuar me një qëllim, ajo është që të na urdhëroj me të mira dhe të ndaloj nga veprat e këqija. Pra dietarët kanë cek disa çështje që duhet mi pas parasysh njeriu në lidhje me këtë qëllim. E para e saj është që njeriu me ditë, me pas dituri, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik. Dije se nuk meriton të adhurohet askush me të drejtë përveç Allahut, pastaj kërko falje për mëkatet tua. Fillimisht dije. Dije, nga se me dije njeriu e ndrit jetën e tij. E njef Allahun, madhështin emra dhe cilësit e ti. E din se kënë adhuran dhe si të adhuran. E din qka është halali dhe qka është harami, qka është obliguar e qka është ndaluar. E pikrisht për këtë çështje pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kishte zakon që prej duave që i bënte në mëngjes vazhdimisht thonte Allahumma inna nes'aluka ilmen nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbala. O Allah, të kërkojmë dituri të dëbishme, rizq të halalit të mirë, mirë po dhe vepër të pranuar. Mirë po para rizkut dhe para veprës kërkon të dituri, nga sa e cili e sakcion që e bën me zgjedh rizkun atë që është i lejuar dhe me zgjedh veprën e cila është e mirë, është pikërisht dituria me cilën thamë është obligim njeriu të qaset kësaj urësie për që në ka krijuar Allahu Azza wa Jall. Pas dituris të kaloj se në qovë se e din se Allahu Azza wa Jall e dën një vepër, atër edhe ai të e dën atë. Nga se atë që ka urdhëruar Allahu Azza wa Jall ka shpëtim për të dhe lumturi. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju thosht të shokëve të vetë Mekë dhe politeistëve që nuk e besonin, kulu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah tuflihu. Thuani fjalën la ilaha illa Allah do të shpëtoni. A nuk na thirr muezini neve namaz hayya alal falah, eja në shpëtim? A sosh namazi inna salata tanha anil fahshai wal munkar? Namazi është ai i cili largon nga veprat e këqija dhe të nevërtetshme. Dhe çdo vepër që na ka urdhëruar Allahu Azza wa Jall, shofse meditojmë lidhje me të, kuptojmë arsyen, dhurësinë e saj, se janë dobi tone dhe janë thjesht shpëtim për neve dhe lumturia jonë. Atër si mos të dojmë një gjë të tillë, pasi që e dim se Allahu Azza wa Jall e don atë. E pasi që e dim se e don Allahu atë vepër dhe kem dashuri për të, e kurse si urrëtie ndaj asaj që na ka obliguar Allahu Azza wa Jall, duhet me pas njeriu edhe vendosshmëri për me zgjedh atë që duhet të zgjedhur. Nga se njeriu ndonjëherë kupton çka është e vërteta, ndonjëherë edhe e don të vërtetën. Mirë po, kur vjen puna te vendosshmëria, sikur ka më dyshje dhe dyshime, sikur heziton, sikur mediton se nëse e zgjedh rrugën e drejtë, rrugën e Allahut, ka mundësi t'i humbë disa benefite që i ka pas në kaluarën. Ka mundësi edhe të sprovohet me disa gjëra që realisht janë dhe shkojnë me të vërtetën. Ka mundësi thot se po jam mësuar me ato të kaluarën, nuk mund të ndryshoj as let. E patjetër, kur njeriu e din të vërtetën, e don të vërtetën, duhet me pas vendosshmëri me zgjedh të vërtetën, nga se kështu na ka mësuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam: Allahumma inna nes'aluka thabata fil amr wal azimata ala ar-rushd. O Allah, ne të kërkojmë qëndrueshmëri në të vërtetën dhe kërkojmë vendosshmërie në udhëzim. E pas kësaj vjen njeriu të vepron, të vërteton atë që e din, atë që e beson dhe e don, dhe atë vendosshmërinë të praktikon, nga se vepra është argumenti më i fortë e asaj që është në zemër. As ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: inna fil jasadi mudgha. Në trupin e një njeriu është, në trupin e njeriu është një copë mishi. Nëse ajo është në rregull, tër trupi është në rregull. Ajo është zemra. Nëse ajo është e mbushur me iman, patjetër duhet mu vërtetu me veprat e mira, dhe të kundërtën, nëse është e mbushur me diçka tjetër, ajo do të reflekton diçka tjetër, nga se nuk ka mundësi mundo këto gjëra. Këto ndohen vetëm te munafiku. Ai munafiku ka mundësi me shpejat që nuk e ka në zemër. Apo ai cilët ndoshta edhe ka një iman shumë të dobët, i cila nuk i krim punë. Pra thot Hasan al-Basriu: al-imanu
ليس بتحلي ولا بتمني ولكن الإيمان وقر في القلب وصدق والعمل إيماني نوك أشت أسمى زبكوري ما أسمى برتنديمة مير بو إيماني أشت أي تسلا زن زمر أذى دشموين ويبرا دى جمتير توا برات نيري يكور الدين الدن أشت إيوان دست أذى ويبران دى ورتتان ويبران أي إيماني دى ديتورين تينا دوك ديتور كت سنيري يكور ويبران دوت me vepruar mirë dhe sinqert, nga se veprat nuk pranohen ndryshe te Allahu Azza wa Jall, vetëm qofse janë të sinqerta vetëm për Allahun Azza wa Jall, që to mos me pas hije asnjë interes e kësaj bote, asnjë interes material apo ndonjë interes të fatësisë dhe mburrjes, i mirë po vetëm të jetë për Allahun Azza wa Jall. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Veprat shpërblehen si pas qëllimit dhe çdo vepër do të llogaritet si pas qëllimit që e ka. A nuk ka në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se me tre persona ndizet zjarri i xhehenamit me ta? Nuk është njerëz që nuk kanë bërë vepra të mira, përkundrazi kanë bërë veprat më madhështore që i njohim ne. Kanë dhënë për Allahun azza wa jall, kanë mësuar Koranin për Allahun Azza wa Jall, që duhet më mësu për Allahun Azza wa Jall, dhe kanë luftuar që tjetë fjale Allahut Azza wa Jall me larta. Mirë po pikrisht me këta tre persona ndizet zjarë i gjenemit, se të këtë këtëret mungon si gjeriteti. A i ka dhenë, ti thoi njërës që është bujar, a i ka mësuar Koranin që të thoi nësë është i dishëm, mirë po Allah i ka luftuar që ti thoi nësë është trim dhe i fortë. E nuk pranohen veprat e Allahu në qofë se në to ka hisë edhe për dikon tjetër përveçti. Mirë po edhe për kundrasaj, veprat duhet të jetë e sinqert edhe duhet të jetë si pas sunetet pejgamberit sallallahu aleyhi sallam, se për kundrazi aja refuzohet. Pejgamberit sallallahu aleyhi sallam ka thonë, men amile amelen lejse aleyhim mruna fa hua red, kush e bën një vepër e që nuk është si pas sunetet tonë, është refuzuar. Edhe në qovë së është vepra e më mirë, edhe në qovë së është namaz, anë nuk ka ardha i personit e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ka filluar më falë, e jeshtë afruar e i ka dhënë selam pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e pejgamberi ka thonë këthe u falu se nuk je falë, edhe i prap këthe jetë më falë, e a prap vjen mi dhënë selam, e prap pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thotë këthe u falu se nuk je falë, tri herë njëtën vepër, ktheja te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam jep selam dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i thot kthehu falu se nuk je fal, derisa i thot ja rasulullah ne ndryshe nuk di atër me mësa. Mir po e mëson pejgamberi sallallahu alajhi wasallam edhe pse u falte për Allahun azza xal. Mir po as nuk e plotësonte qëndrimin si duhet në këmb, as në rukun kur ishte në ruku që të pushon trupi i tij, as në sejdë kur shkon të pushon trupi i tij në sejdë kështu me radhë. Mir po ngutte namaz, e ngutia namazit në namazin e tij e bënte të shpërsohet vepra e tij. Thjesht edhe në çonse është vepra e mirë, duhet të jetë sinqert dhe duhet të jetë ashtu siç na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, duke lutur Allahun azza wajel që të na bën për atyre që e kuptojmë realitetin e krijimit tonë dhe urtësinë se pse na ka krijuar Allahu azza wajel, të kuptojmë se na krijuar të jemi rob të atij, të nështruar ndaj atij, atë kuptojmë këto realitete që të zbatojmë ato. E qulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لازرت ندروار شوف سبسم تاري كاريد ما كبتو وراليتات نكريم تتي ذورسين سبساشت كريو ورتشتية ربي الله عز وجل أتزبطي أوردر تتي ذندلوة تلارقوة نغا أتوتش الله عز وجل كبر حرام dhe ka arritur që të zbatoj praktikisht ato çështje që i cekum në pjesën e parë të hutbes, duhet me pasën konsideratë dhe dy gjëra. E para, njeriu nuk mjafton vetëm një herë të jetë i mirë, po duhet të jetë vazhdimisht i mirë dhe të bëjmë vepra të mira vazhdimisht. Wa'bud rabbeke hatta ya'tiyaka al-yaqin. Adhuro Allahun azza wa jall derisa të vjen vdekja. Bëhu njeri i mirë, pasoj veprat e mira me veprat e mira deri sa të vjen, do të thon, thjesht vdekja. E jo një herë i mirë
në Ramazan i mirë, musliman sezonal, e kështu më radhë, për muslimoni vazhdimisht angazhohet dhe punon me vetën e ti që të bën veprat mira dhe të bëhet vepër mirë, nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja ka pas gjithmonë ndrosën që pas ozimit vjen devijimi dhe gjithmonë kërkon të përforcimin e zemrës në fenë Allahut azza wa jall. O transmetohet nga gratë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se prej dove më të shpeshta që i bënte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinik. O ti i cili rrotullon zemrat, na përforcon zemrat tona në fenë tënde. Dhe çështja e dytë që duhet më pas me konsiderat dhe zërtë nderuar, qofse njeriu bën vepra të mira dhe vazhdon veprat të bën vepra të mira. Ashtu si që ka dërth, kur të bën mëkat të pasaj me veprat mira që të ishlyn ato, të bën pendim, e ka dërth që edhe veprat e mira mos t'i pasën me mëkate, nga se dhe mëkatet kanë rrezik që se i zhvlerësojnë veprat e mira. Prej tyre mëkateve që ka mësi t'i ashtëzasën tërsisht veprat e mira, është kufri, është shirku dhe mosbesimi, adhe apo shoqërimi dhe Allahu azza wa jall me diçka tjetër në adhurim. Nga se Allahu azza wa jall i ka thënë edhe pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, "Lejna shrekte, lejhbatanna amaluka wa latakunanna min al-khasirin." Edhe ti o pejgamber, në çfarë bën shirki dhujtari, Allahu azza wa jall do të shkatërron veprat tua dhe do të jesh prej të humburve. Thjesht njeriu e ka dërt të ruaj veprën e mirë që mos ta shkatërroj atë, sidomos me këtë mëkatin e madh, mirë po edhe mëkate të tjera, sa të zbehen apo edhe azhasojnë veprën e mirë, edhe herë duke lutur Allahun azza wa jall që të na bën pa i veprë mirëve, vazhdojmë të jemi vepër mirë deri në frymën e fundit dhe fjala e fundit në këtë botë jetë la ilaha illallah muhammedur rasulullah, dhe kurse se mos i pasojmë veprat e mira me të cilat të zhvlerësojmë ato. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها اللهم إنا نسألك الجنة ونعيمها وما يقرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وعذابها وما يقرب إليها من قول وعمل اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم عز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.